fshati Hamallit, tërmeti unë gjushëm, pat lëkundje. U trajmen me qikë se ka ka që s'kara, të në gjithë shpije për shemë. A ka dëme në fshat apo? Ja, ja. Êshtë me hekur, ka themelit forte për shemë, nuk ka shumë shpije të vjetër që të shemë, ja. Ma të e se 2-4 katë të s'ka. Shumë keqë. E përjetum se shpija është vjetër, jemi tonë, s'ka më keqë. Jashtë ishim, këtu ishim, u të rëndit gjithë shpija. Kemi dalë ke porta, kemi dalë gjithë. E ndjemë, u tremë me të thanda drejten, me të shpejt dollëm jashtë, tërmendi që e shumë i fuqishëm për momentin, dhe mora fmitë dhe dollën në borë. Shifshim lëkuni ku lëkundi e gjithë shpija. Falë zotit, damë nuk patëm. Ka 20 vjetë jetojmë këtë vend, tërmeti me i fuqishëm që kom njëu nga 20 vjetë e këtej, në këtë zonë. Ja, pusin e ka shkëllmuar. Një fjallë, atë dhomën e gatimit, një fjallë e ka qarë. Ja, në shpi nuk ka bëha si gjo, vetëm këtu. Po këto e kam pjesë më të madhe që gatuje. Zdi, pata dhe ta fmi të kunatës timi, një fjallë. Këto ata të merrun se s'kishin pa në njerë. Po freskova se lujtë shpia, u bre, qatje më tanë, qatje më tanë prapë,